Jo, valla. Na e vish pak i që koma? A, koma, be. Qyre më ne? Qele. Po thua? Po, qele, qele, po thua. Ambasada Schengen Visa, urdhnoni? Alo, mirë dita, që jeni ju atje poshtë? Zotni keni thirrë në sektorin e vizave, biseda juaj inçizohet për nevojat e brendshme të ambasadës. Po mirë, po thirri pej Lozane, ma kanë lyp garancionin motra, me dhondrin merë kesh mos m'ja u qu. Që nëse keni në emën të Nazli Shahës edhe të Besimit të ftesa, o e së një thash ju se po kënë kam tranojnë. Po, zotni, sa ken këta, Naza dhe ai burri vet, po, i pam. Sa aplikun? Edhe? Ani na shti pa lidhe motra, po vjen marrë veç a kështë mujtë, pre mi refuzu se valla në zdërohen ata thmi. Po geti kanë gati gjygymi, që hajde një kur dëni në Zvicër, një pafshëmin e Zvicranit, të i nuk saksin e betonit, komplet me armaturën e qka dush për t'jepi. Jo, i pam që kem pak lazdrum, po s'ka gajle.